Trekëndëshi Bora-Donald-Beatrix, Elita Rudi del kundër njerëz prej vajzave. Mos harroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Tashmë prej ditësh flitet për trekëndshin më të komentuar të showbizit shqiptar, Bora-Donald-Beatrix. Shumë prej personazheve të ekranit e kanë komentuar duke mbajtur secili prej tyre një rënan. Sigurisht që nuk ka ndenjur në qetësi as moderatorja Elita Rudi, teksa ka qenë e ftuar në prive ku edhe është pyetur nisur nga kjo çështje. Ajo është pyetur nëse ka shoqëri mes një djali dhe një vajze, ku ajo ka thënë: "Në momente dobësie mundet me ndodhë diçka, sepse ana e kundërt jo gjithmonë e sheh si shok." Siç e patëm rastin në Big Brother mes Donaldit dhe Beatrixit, Bora Zemani është një zemër e bardhë. Bore bardhë, ka qenë përgjigje e moderatores.